të ndërruar miq, jemi përsëri së bashku si çdo ditë në mëngjes në orën 7 me emisionin Shtypi dhe ju. Do ta fillojmë me titullin kryesor të shtypit për të kaluar më pas ke rubrika Sondazh. Fillojmë me gazetën shqiptare.com. Në qendër të vëmendjes intervista ekskluzive me Recep Qosim. Statusi një epokë e re për shqiptarët. Akademiku i shquar flet rreth momentit historik për Shqipërinë. Këtë ja dedikoi qeverisë të tanishme, ka bërë hapa të shpejta, ka lënë përshtypje të mira te SBA dhe BE në faqen 17. Lazarati, dokumenti Aliko nuk pranoi të flasë në prokurori. Kryeprokurori në Zvicër ngelet pezull hetimi kryekomunarit të Lazaratit. Trojit në përdorim, qeveria vendos shitjen dhe çmimin, si përfaqjet e ish kooperativa apo banesave të privatizuara me procedurë të posaçme shitje, për më shumë në faqen 6. Satir nga Arben Duka për lakuriqet e natës dhe një vrasës në parlament. Koment nga Ilir Babaramo, bravo Lulzim Basha. Blok periferi nga Alba Maltezi. Dhe tani të dashurohemi me dashurin. Zgjedhjet në Partinë Demokratike do rreqin një ditë para votimit në Elbasan. Shkodër e vrasin me silenciator në oborin e banesës. Çështja kokaina e time nga SBA për shqiptaro-amerikanin. Debati Fanoli apo Zogër, revolucioni i debatueshëm. Intervista Klajda Gjosha, prioritete drejtësia dhe reforma territoriale në faqen 7. Këto ishin titull kërësor të gazetës shqiptarja.com. Kalojmë ke e përditshmja panorama. Në qendër të vëmendjes urdhri i ILDKP-s, administrata zyrtare në biznese përjashtohen. Inspektorati i pasurive firmos urdhën që i prek 45 kategori të administratës publike. Punojësit në tatime e doganas duhet të jenë aksioner, për më shumë në faqen 8. Merret në pyetje i burgosit që kocinoi Sadri Abazin. Telefonatën me deputetin ma kërkoj shoku i qelis në faqen 9 dhe fotot përkatse. Ironia e Ramës, dita e nata pas statusit. 5 kushtet e bashkimit Europian për hapjen e negociatave të antarësimit në faqen 6 dhe 7. Vritet për gjakmarje në sytë të birit 12 vjeçar, ngjarje makabre. Këshilli bashkiak, terminali pasagjerve PS shtyn vendimin. Berisha publikon letrën e kreut të komunës për policin, Aliko si kërkua të fliste me kriminelet. Lista me 109 emrat e Alikos, besimtari, policia po nashënjon shtëpit si nazistët. Albanologu austriak, vizita ime në Shqiprin depresive të viteve 89, në faqen 18 dhe 19. Rubrika opinion, statusi si fundi i fillimit. Besnik Mustafaj në faqen 17. Bravo zonja Nikola nga Ermala Simja në faqen 16. Provimet kombëtare dhe manipulimi politik nga doktor Ndriçim Mehmeti në faqen 17. Turistët dhe rrugorët me blok, Frano Kulli në faqen 16. Këto ishin titull kryesor të gazetës Panorama, kalojmë tek e përditshmja tjetër, Koha Jon. Berisha flet si kryetar i PD-s. Selia Blu ka një kryetar zyrtar që i jep vendimet e Partisë Demokratike dhe nuk duhet dubluar apo anashkaluar si pas gazetës Koha Jon për zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Didi, vetëm sa kemi filluar. Foto përkatëse nga konferenca e shtypit e zotit Didi. Vendimi i qeverisë do të shiten trojet në përdorim në faqen 8. Veliaj bëm realitet premtimet për pensionet e minatorve në faqen 6. Një sfidë vështirë për profesionalizmi në media Florian Rauning. Hillary Clinton për Monica Lewinsky, i urej asaj gjithë të mirat. Papa Franceshku nuk ka zot për mafian. Shëndetësi, opinion telefonata e keq kuptimit për statusin nga Albert Vajtaj në faqen 6. Pastaj keni rubrikat shëndesi, rubrika Brazil 2014. Kalojmë tek e përditshmja shekulli. Në qendër vëmendjes ekzekutohet 49 vjeçari në Shkodër. Brahim Mani vritet me peshëri kalashnikovi në mes të ditës në derën e shtëpisë. Fituan gjyqjet, paguën 1494 biznese dhe individ. Lista zyrtare.
Ministria e Financave zyrtarizon listën për shpërblime që kanë përfituar individët ose kompanit me vendim gjykate, përfitues ata që janë larguar pa drejtësisht nga puna, që kanë fituar të drejtë nga gjykate për shkelje kontrate apo vendime gjysore për kompensim pronash që përfitojnë rreth 3.7 miliard lek në faqin 6.7, 18 dhe 19. Keni dhe fondën për kasët të ministrit. Viktima po rregullon të shtëpi nuk arriti të shpëtoj vrasëve. I rikthehemi pra ngjarjes makabre në Shkodër, lexoni më shumë Nikoleta Kovaci në faqen 11. Lush masakrohet 42 vjeçare, vritet dhe hidhet në kanal. Pasurit, gana e punonjësit atime dhe doganës mund të meren me biznes. Rubrika Opinion nga Ilir Paja, haku i drejtësi dhe e fsheta e 12 prioriteteve. Kuvënd, aleatet e PD-s nuk i binden bojkotit, marrin pjesë në komisione. Artan Didi, prova për Dashnora Ligon është Lazarati, prokuroria të etoj në faqen 4 dhe 5. Drejtuesi i urdrit të mjekut Din Abazaj, të mos e fshehim gabimet mjekësore. Vendimi qeverisë privatizojnë trojet e ish kooperativave. Shaqiri 3 gola për Zvicrën që kualifikohet dhe foto për Katse. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Shekulli, kalojmë tek e përditshmja Shqip. Nis puna për hapjen e negociatave. Qeveria ngre 5 grupe për përmbushjen e kushteve që kërkon Brukseli, më shumë lexoni në faqen 2 dhe 3. Opinion, Andrea Stefani, nga drapri me çekante, drapri me çekiç në faqen 9. Statusi dhe rumpalla nga Fatos Baxhaku në faqen 8. Çekia vota pro pas marrveshjes për Çezin. Në faqen 4 lexoni më shumë mbi këtë zhvillim të rëndësishëm. Akuza për veprime dhe mosveprime, 15 kallëzime të reja për Florence Hoxhën, pra drejtuesin e policisë ndërtimore bashkiake. Dokumentari për 78 vjetorin Recep Çosja me Shqipëri në zemër në faqen 20. Opozita Berisha nga karike e Bashës Rama Penges. Gjermania, ambasadori Hoffman si na bindi Shqipëria në faqen 2. Kush bleu ish ndërmarrje shtetërore merr edhe truallin. Për më shumë lexoni në faqen 11. Opinion, kjo republika jon allasoj nga Ylli Polovina në faqen 9. Shkodër, policia shoqëron meshkujt e familjes së Hasmit. Vritën në derë të shtëpisë kryeve familjari në gjak në faqen 14. Lush në gjendet i masakruar babai i tre fëmijëve familjarë dyshojnë se e kanë vrarë për pronën. Brazil 2014, tripleta e sheqirit kualifikon Zvicrën tani sfida me Argentinën, foto mjaft e gjetur në faqen 22 dhe 23. Policia, kryekomunari, nxori grupin e zjarit nga Lazarati. Aliko tha se nuk i njohë ata me të cilët negocioj në faqen 7. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Shqip, kalojmë tek e përditshmja tjetër, Standard. Në qendër të vëmendjes së gazetës Standard është vendimi. Zbardhen procedurat për shitjen e tokave dhe ndërtesat e shtetit, dokumentet që duhet. Si duhet bërë shitja e ish kooperativave bujqësore në ndërtesat në bazë të lejeve të ndërtimit në faqen 10. Shtyhet pa votim terminali. Ndajnë këshilltarët e majt PS kundër LSI pro. Të djathët po bllokonin projektin e qytetarëve nga mbledhja e Këshillit Bashkiak të Tiranës. Shtyhet mbledhja, deputetët thyen urdhrin e Ramës PS gati ndërimet në komisione. Konferenca me gazetarët Berisha, krye Bajlozi, pengues i integrimit, është krimi në majat më të larta të politikës. Shifrat e Instat ndër majat ekonomike arrin 911.000 ekonomi në faqen 9. Brazil 2014, Argentina më poshtë Nigerin, Messi përsëri ero. Klinsmann, miqësia ime me Levin, s'ndikon në ndeshje. Ekzekutohet me breshëri në Shkodër, plumb në kokë 50 vjeçarit para derës së shtëpisë, dyshime për gjakmarrje. Speciale nuk ka zot për mafin, reagimet pas deklaratës së papës për shkishërimin. Në faqen 12, Lushnjë e masakroi, ja edhin trupin në lumë, mister autor. Lazarat, trafikantët investuan fitime në pasuritë të patundshme në Tiranë. Në faqen 5. Në Kavaj, Basha i kujtoj qeverisë se duhet dialog me opozitën, slejojmë cënimin e standarteve. Këto ishin titujt kryesor të standartit, kalojmë tek e përditshmja tjetër, Dita. Dita me një fotografi
me simbolikën e saj, byll mezët, një studim dramatik mbi nivele e mësuesve të matematikës dhe 10.000 maturantët ngeles. Çfarë zbulon një testim mbi aftësitë e mësuesve të matematikës në Shqipëri? Sa përqindje e mësuesve nuk din të zgjidhin problemet elementare matematike? Si dështuan ushtrimet elementare të thyesave dhe gjetjen e koordinatave? A ka lidhje kjo gjendje me mësuesve provimin e maturës? Çfarë ndodhi në maturën 2014 dhe shkaqet pse 25% e maturantëve dështuan në këtë lëndë? Detajet në faqen 2 edhe 3. Çfarë shet dosja e prokurorisë për kreun e komunës e Lazaratit? U përgjua liko ditët e aksionit, lidhjet e dyshuara me narkotrafikantët dhe kontaktet me ta gjatë rrethimit. Marja e statusit ndjell arrestimet në kokën e Berishës dhe Spartak Ngjeles. Diversioni i Berishës për Ilir Metën. Ngjela pyet se përse është irrituar ish kryeministri dhe i kujtojnë pranga si kush nga Europa. Intervistë Recep Çosja çdo ditë që kalon më bën të besoj se rilindja po ndodh. Prononcimi ekskluziv edhe të gazetë, ndërsimi me qeveri Rama dhe mesazhi për lexuesit. Tan kompetenti dhe çështja e statusit nga Ilir Meta. Metaj, kërkoj ndjes. Peza e pa justifikuar e çamve të PDU-s. Rubrika monitorime. Në 110 vjetorin e lindjes së Gjon Millit nga Nasho Jorgaqi. Operacioni korrupsioni me target në pranga tre zyrtar, aksioni në mbrëmje dhe skema e veprimit. Rifret prej 300 euros për të porositur një targ të fortës. Personazh është një nga shqiptarët me kujtesën fenomenale dhe aventurat e tij në Suedin e largët. Kalojmë tek e përditshmja e fundit për sot, që është gazeta e sportit. Perla e Messit. Messi më shqetëson mbrojtja. Bosnia fiton ndaj Iranit për Nigerin. Privatizohet Tirana, 66% e aksioneve për donatorët. Kushta Partizani po ngrihet, flamurtari më intrigon shumë Super League. Miqësoria Shatorje, leksion kampionëve për Skënderbeu bind me loj. Taulan Xhaka zyrtarish kuqezi FIFA i jep leje. Ekuadori me 10 vjet Franca sfiton dot. Shpërthem Balotelli, në afrikanët nuk të hedhin poshtë. Sulmuesi italian në qendër kritikave reagon ashpër. Nuk e zgjodha unë Italinë, por më zgjodhët ju mua. Suarez rrezikon pezullimin për 2 vjet nga FIFA. Mbrojtësi Ramos kthehemi më të fortë. Spanja meriton lavdi. Neymar kanë folur me Sanchezin, do jetë sfidë speciale. Super Shaqiri, Zvicarën në duart e shqiptarit. Klinsmann sfidë Gjermanisë, luftë për vendin e parë. Fotot për kase. Kalojmë ke komentet dhe pasazhe që kemi zgjedhur për ju të nderuar teleshikues, duke filluar me artikullin e kolegut Ilir Babaramo në gazetën shqiptarja.com tek rubrika Opinion, Bravo Lulzim Basha. Në analizën e ti, zoti Babaramo kërkon të krijojë një fotografi mbi kompetencat dhe veprimtarin performancën e ish liderit të Partisë Demokratike dhe të liderit aktual, zyrtarisht të Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha. Dhe ne zgjedhim një pasazh në vëmendjen tuaj. Kryetari i ri i PD-s duhet mbështetur. Nuk është pak që Basha nuk ka dhënë në mbrojtje të gateve dhe dashove si Berisha. Mund të jetë një sinjal se ka nisur procesin e delazatarizimit të Partisë Demokratike. Për këtë, mbetet për tu parë stafi i ri që do të zgjedh. Le të shpresojmë. Një tentativë të tillë e ka bërë Eduard Selami 20 vjet më parë, por atëherë Berisha i preu drut shkurt, e zgjidhi fare thjesht. Çoi Izetin që ndryshoi Bravën e derës. Kryetari i atëhershëm i PD-s nuk mundi të hynte në zyrë dhe disa ditë më pas mori rrugët e kurbetit të gjatë përtej Atlantikut. Lexoni komentin e Babaramos në faqen 16 të gazetës shqiptarja.com. Statusi si fundi i fillimit nga koment opinion nga ish-ministri Besnik Mustafaj. Ne kemi zgjedhur, keni dhe foton për katë, se kemi zgjedhur një pasazh që na u duk se e përmbledh më mirë idenë e zotit Mustafaj në këtë analizë të mirë fillt, do të thoja. Kemi arsye të shpresojmë se do tjetë vërtet fundi i fillimit. Shenja e pare e mirë për të na ushqyer këtë shpresë të ngrohtë ishte vetë mënyra si u prit ky lajm në Tiranë. Kryeministri Rama në konferencën e posaçme për shtyp që dha me këtë rast,
tha, nuk diskutohet se procesi vjen duke u bërë më intensiv, rruga më e vështirë dhe sfida më e madhe me Europën. Rama e kishte fjalën për etapën tjetër e cila kupton çeljen e negociatave për antarësim. Ndërsa kryetari i opozitës Lulzim Basha tha, dita e sotme është një ditë fitore për të gjithë europianistët. Është fillimi i një rrugtimi tjetër. Pra, të dy personalitete qendrore politikës sonë të sotme shohin qartësi dhe me realizëm përpara, duke i dhënë opinionit shoqëror një shembull të dobishëm për t'i prerë rrugën triumfalizmit dhe euforisë shterpe, sëmundje të shumtuara këto të kulturës tonë kombëtare. Më shumë lexoni në faqen 17 të gazetës Panorama ish-ministrin e jashtëm zotin Besnik Shkrimtarin dhe politikanin Besnik Mustafaj. Lusë regjin të kaloj ke spoti i cili na bën me dije mënyrën e komunikimit interaktiv të qytetarit me këtë ekran dhe veçanërisht me rubrikën sondazh për të kaluar pikërisht e rubrika sondazh. Ja ku jemi përsëri së bashkë në rubrikën sondazh, të cilën e rikthejmë në vëmendjen tuaj me opinionin e ish-ministrit jashtëm Besnik Mustafaj, i cili analizon që nuk ka nevojë për pompozitet në festimet e datave historike, por sigurisht ka nevojë për dimension kulturor, europian dhe civilizim të politikës shqiptare. Dhe ne në fakt duke kujtuar për ju që kryeministri Rama në 23 vjetorin e Partisë Socialiste bëri me dije që do ishte shumë i kënaqur nëse do kishte edhe kundërshtarin e tij politik në këtë event festues. Dje pardje i ftoi dhe ish kryeministrin zotin Sali Berisha të marr pjesë në festimet modeste që do të bëhen me rastin e fitores së statusit vendit kandidat të Shqipërisë. Ju pyesim juve, a e mbështetni ju nevojën që të festohet të bashkuar për statusin, pra të kemi një festë modeste, të ngrihen dolli modeste, por palët kundërshtare në politik të jenë civil, të trokasin një gotë dhe padyshim qëndrimet e tyre politike kundërshtare të vazhdojnë, por të respektojnë njëri tjetrin në momente festimesh. Ne pyesim çdo njërin për jush, pa dallim feje, krainë, ide apo partie politike, ju mund të telefononi, si që bëni çdo ditë dhe unë ju falenderoj, në 024-31-47. Kalojmë në opinionin e parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë, zotri. Mendimi juaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ne jemi në mështes, po. Dëshironi të argumentoni pse e mbështetni këtë nevoj? E nevoj e argumentoj Në marrën e statusit, ne dhe të marrën edhe një kulturë europiane. Ndrej. Kjo do të ishte kultura më e mirë europiane, në fakt. Që është kulturë të për e mirë edhe për vanin tërë, se duhet të njëshojnë mentalitetin e vjetë. Ndrej. Ju falenderoj, zotri, dhe ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt, duke kujtuar që pyetja është për ju, pavarësisht se nëse politikanët tanë do ta bëjnë një gjë të tillë apo jo. Unë ju pyes ju, çfarë do t'i sugjeronit politikës? Përshëndetje. Përshëndetje, zotë bërë tu. Mirë se erdhët, mendimi juaj. Unë jam dakord që politikanët tanë bashkë. Po, në rast e festës. Jasno, shqiptarinë me... Jam po, dakord a i kondicja thot, e keqja shqiptarë, jam vetë shqiptarët. Ja, të përri që një shkojtë po. Të dhe në rojnë 4 ore së lirë. Pra, zotit... ju i sugjeroni zotit Berisha, zotit Rama, zotit Basha, zotit Meda, në një festim, modest të jenë bashkë, të trokasin gotën. Falemderit juve, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër. Në këndvështrimin tuaj, lërëni çdo të bëjnë vetë politikanën. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Po, zonjë, mendimi juaj. Mendimi im është që të festojnë që të dy së bashku. Po, do t'i sugjeroni të ngrejnë një dolli zoti Basha me zotin Rama. Po, me zotin Rama. Edhe zoti Berisha me zotin Rama. Po, se është për një qëllim. Drejt, është një për një qëllim. Sigurisht për një qëllim, po t'jemi civil, apo jo. Kemi kundërshti politike, po në një moment caktuar feste për të gjithë, ne duhet t'jemi civil. Ju falenderoj, zonjë, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt duke lutur çdo njërin prej jush, pa dallim feje, krainë, ide apo partie politike. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, mendimi juaj. Mirëmëngjes të ri. Po, urdhëro. Statusi të vënë në Shqipërisë është një mëritë e madhe për zotin shqiptar, dhe i shtoj se gjithë politikanët shqiptarët në një pjesë në festimet i simbolike për statusin e vënë tonë. Dhe të trokasin gotët.
Edhe të plagasim gojtat bashkë. Faleminderit për telefonatën. Faleminderit shumë ty për telefonatën, të urojt gjdo të mirë, ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt duke lutur gjdo njërin. Pra të trokasi gotat Berisha me Ramën, Basha me Ramën, Meta me Berishën, Meta me Bashën, edhe të tjerë, sigurisht. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, urdhëroni. Kur nuk është vonë për një diçka të mirë. Por unë mendoj se Berisha ka tjetër qëllim me një veti dhe nuk e besoj se të arrijë të gjë. Berisha po mendon se si ta futi sherrë me dhe me Ramën, jo më të shkëti e gredulli me Ramën atje. Ju doja sugjeroni një gjë të tillë atyre? Pavarësisht kësaj. Do të sugjeroja si të dorë nga ajo punë se nuk e arrin dot atë punë ai. Nuk është i zoti me fut sherrë me dhe me Ilirin ai. Atë i dirë me dhe me Ramën. Metën me Ramën, drejt. Okej, më duket mendimi juaj i qëndësishëm, sigurisht titull personal. Çdo të mirë. Kalojmë në opinionin tjetër, lutim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, urdhroni. E gëzuar gjithë shqiptarë dhe statusën, e janë gëzuar shumë për këtë që mori Shqipëria dhe hapë shumë për para. Drejt. Edhe sa për bashkimin e këtine politikanëve të harroje se PD-ja, Sali Berisha, e Malinda Bregu, të këshin zri atë ditë që mori statusin, këshin zri këtë PD-ja, a e statusin për PS4 e shëmë asë i herë, që në avës gjashtë e këtë e përën kuna PD-ja statusit. E dinë shumë e dhe gazetarët, habitëm gazetarët që si bëjnë pyre të Sali Berisha, a jashtë blokusi statusit i shqiptarëve. Pra ju si qytetar, do i sugjeronit politikanëve tanë edhe emrat që i përmendët, që të ngrini një dolli për të uruar më mbarësi, më Europë në Shqipëri? Pa tjetër, shumë dakord ato që thotë tjere, po ashtë për mua është e pavarësishme. Okej. Ne jemi në transmetimin e drejt për drejt, ju se cili për ju shë e jep mendimin e ti, pyetja shkon për ju, jo për politikanët. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. Unë jam në mendimi që ata duhet që të... Po. Javin dore një tjetër, po nuk e bëjnë atër, e ditë se... Pse? Se do e lënë kuptojnë shqiptarë e ignorantë që votojnë gjithmonë, që shqiptarë dhe budalojnë, se ne nuk jemi miqë, ne jemi armikë, ne vazhdojnë i zhvillën në një tjetër. Se janë lëra ta. Po në fakt si pas josh, janë armikë apo nuk janë armikë? Nuk ma mërë mëllet janë armikë ata. Kusha i miliarder që ka armikë? Okej. Ju falenderoj që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë, ne jemi në emisionin pa filtra, lutim çdo njërin për jush, pa dallim fe, krainë ide apo partie politike. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni, mirë se erdhët. Unë jam ishmë jemi shumë të gëzuar që Shqipëria mori statusin, por ama, ideja e Berisha është kanceroze. Dhe ai nuk pranon që të mrej një dolli e bashkohet me të majtën. Ju do e sugjeronit këtë gjë, edhe Zotit Berisha për të bërë, po ju pyes ju, sigurisht argumentoni. Po, për të mirë në vend, për të mirë në popull, për të mirë në tonë, është dhe për të mirë në e gjithë shqiptarë që ende në përbërë, ne duhet të sugjerojmë dhe duhet që ata të mrejnë një dolli të bashkohen dhe të punojnë për shtetin. Ju falenderoj zotri që ishit në studio dhe sollët mendimin tuaj. Sigurisht emisioni është pa filtra, ju mund të jepni mendimin, por pyetën mos harroni shtrohet për ju, jo për politikanët. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Kjo është një fest të dihet që do festohet nga të gjithë. Dhe Edi Rama bën një fest normale. Drejt. Masonej? Ata si ta mendojnë të vetojnë mjetët, janë të ndara drejtësia pasaj me tjerë. Drejt, po t'ju pyesin ju zërë, ju do t'ishit për një gosti, për një dolli midis Zotit Rama dhe Zotit Berisha, Zotit Rama dhe Zotit Basha, Meta, Basha, Rama, Berisha. Kjo është pyetja, ju personalisht. Po. Jeni për po. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ju kujtoj që pyetja është për ju, sigurisht nuk ju frenojnë argumentat pse mendoni se nuk do të ndodh, apo pse mendoni se do të ndodh. Lutë çdo njërin për jush pa dallim fe, krainë e ide apo partie politike. Përshëndetje. Unë mendoj se kryeministri i vendit bënin një ftesë të drejtë. Saliu e quajti balos të zi edi. Dhe përbindësi i krimit në Shqipëri është Saliu. Dhe balos i zi e përbindësi të takojnë gotët. Po. Populli nuk e ka dhënë votat,
me pi, me ngrën gota me balozin e zi, as me përbinsin. Sepse përbins, Escobar, doli Saliu me Alikon, me Dash Alikon, me Kallash në Lazarat, këj me kollare në Tiran. Prit të presim, pa një vendim gjyqësor, në askush nuk meret i fajshëm. Duhet një vendim gjykate për ta... Mund të propozoj policia si do t'ilë se ka fakte, por certifikohet në gjykat. Mos besot e drejtësia është kështjel e krimit. Ato duen arrestuar gjithë. Prekuror gjykat sa në... Ky është mendimi juaj, zotri. U falenderoj që telefonuat. Ju uroj çdo të mirë, mos u nxefni. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin për jush pa dallim fe, krainë, ideje, apo partije politike. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, urdhëroni. Ne nuk jemi për një gosti formale, sepse gostit ato i bëjnë në përmjet anekseve që i din bodyguardët, i din guzhinjerët, i din ato që bëjnë mesaje, pra ne jemi për shtet ligjor, sepse është kjo politikë që për 23 vjetë e bëri këtë popull 4 ure në çdo aspekt të jetës, që do të avujnë 3 breza në ndërtime, në votë të lirë, në konflikte, pra ne jemi për shtetë ligjor, a i që do bëjë shtetë ligjor, brava i qëmë. Pra ju jeni për po, pavarësisht kësaj, për pyetjen tonë? Jemi që të funksionojë shtetë ligjor, nuk do t'i shumë. Zotri, inderuar, është tjetër element ajo. Ne, po themi, atë funksionojë qytetaria në politikën shqiptare, civilizimi europian në politikën shqiptare. Shtetë ligjor është një komponent më i thellë, më i rëndësishëm, po edhe kjo influencon kështë shtetin ligjor. Zoti Artur, ne i kemi pa përbit se sa me kulturën e me moral. Që në si ka tokin gotët ato, e të jem pa kulturë fare, jem pa moral, para po, se të nuk kanë frikë nga shtetin ligjor. Kjo është gjithë e keqja. Okay. Pra ne i bëjmë to gjithë mirë. Të falenderoj, të uroj gjithë do të mirë, ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt me pyta, e mbështetni ju, pra gjithë njëri për ju personalisht nevojnë që të festohet bashkuar për statusin. Për shëndetje. Mirë dita, zotë. Mirë dita, urdhëroni. Të palët kanë vajtë ka shumë larë me njëri tjetër, sa shumë vështirë që doj dhe i godasin gota. Dhe gjitha të unë i këshiloj, dhe dhe për të mire me të mire, dhe se gjitha ta ti godasin gota. Pra ne i sugjerojmë, jo i këshilojmë. Jo, unë i sugjeroj. Po. Edhe, e ditë se, se do të bëjmë ne, që do dalim shumë shpetë, që andra, dhe do t'i godasin ne gota. Dhe i që nuk do preferoj të godasin gotën, a i do ngellet jashtë. Po. Të falenderoj zotri që solle mendimin tënd të lirë, të uroj çdo të mirë, ne vazhdojmë në emisionin pa filtra me çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni zonj. Mirëqes ju edhe në vëmendje ju gjithë shqiptarëve. Faleminderit, urdhëroni. Un jam dakord që të ftohet edhe kundërshtari politik, por nuk është nevoja për mendimin, mund ta shpjegoj pse. Po, urdhëro. Sepse Edi Rama ka një kulturë të jashtë zakonshme, aq i mrekullueshëm është në marrëdhënie, sa që jo vetëm ai, po komplet stafi drejtues. Kështu që po të ishte Sali Berisha në vendin e Edi Ramës, absolutisht do ta bëte një gjë të tillë. Jan dy kultura krejtësisht të ndryshme nga Edi Rama dhe Sali Berisha. Në rast se ai do të ishte me qeveri sot, absolutisht nuk do ta ftohte Edi Ramën, ndërsa Edi Rama me stafin ka një kulturë për të asmiru, jo vetëm në Shqipëri, po kompetë në Europë. Tashi, unë do të pyes ty zonjë, ti do t'i sugjeroje politikanëve tanë të jenë civil, të ngrenjë një dolli për statusin? Pa tjetër, do të sugjeroje një sugjerimi. Faleminderit zonjë, ju falenderoj që e bëni me dije në përmjet numrit tonë të telefonin dhe transmitimin direkt dhe në emisionin pa filtra, lusë gjithë njërin për jush. Përshëndetje. Mirë më gjesë, urdhëroni. Edhe shëndet, drejt. Edhe emision të mbarë. Po, faleminderit. Mendimi ju e për temën. O, turi, këti popli, ta personis, nuk interesën shumë gotat që përplase së përplase. Nuk interesën shumë Evropa. Ta do të punësojnë në Shqipëri, në vendin e tyre, kur të personisë të kenë një pension që të rojnë, se janë katra mbisur, këta e kanë tyrë të vend, më vjen keqë kështë asemë. Edhe ti që bërë emisionin, me opinionin nga njerëzit. Po dhe bota është mërësitur me neve. Se jemi vendin me i vlafën në botë. Edhe ti popi nuk i duhe intereson fare, që përplas gotat, Rama, ata kanë menë në bushin gjepa, zotë gjithë për gotat.
pyesi fare për të popull. Në fakt ju garantoj që në rast se jam më civil, padyshim që është në interes të çdo njërit prej nesh. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ju kërkoj ndjes, juve ju regjistrova ke kolona e tretë, nuk e di, sigurisht argumenti ishte live. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë jam po. Dëshironi të argumentoni? Dëshironi të argumentoni është fesa e kishtarëve. Mhm. Falenderojmë. E diramë që e bëri këtë mundësi që ne të marrim statusin për Europë. Dhe është si ta them, është bukur, më bukur ti se sikur të festote. Drejt, do festohet në mënyrë modeste, pa shumë zhurma, po që të ngrenë një dolli kundërshtarët politikë është një gjë krejt normale. Nuk janë armiq, pra janë kundërshtar politik. Vetëm me dipalogun kërkoj që të ngrenë një dolli Kastile, se me dipalogun kam shumë fjalë për bërë. Okej, me ju e kishit me zotin Paloka. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj gjithë do të mirë, ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër, qytetar. Pyetja shkon për ju, a ju e mbështetni ju personalisht, pra çdo telefonues, flet në titull personal, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, i besoj që të bashkohet me fjalë të ri ujku me dele. Po. Sali është një ujk që nuk të kapshën do t'i kanë dhe amë, po me gjithë këtë, ta mbushin gotën Edi Rama me verë dhe Saliu me ujke, të ti bashkohen njërë sa për... Pra ju nuk e mbështetni këtë gjë? Po, për Saliu në vend një drejt për drejt jo, kurse opozita dhe të bashkohen. Okej, faleminderit që ishit në studion e sigurisht nuk mund të marim drejtues opozita apo ish kryeministër tjetër nga Kosmosi, a i që është, pyetja shkon për atë që është. Rama ftoj atë që është. Përshëndetje. Mëngjes. Mëngjes, mendimi juaj. Unë them se matja në një unë asë një nuk bërë në shok, por nëse Berisha dhe ta kundështon të një vjetë t'i, them se kuptohet qartë që nuk duhet t'i jetë në barë, të di jam. Pra ju personalisht, e mbështetni këtë nevoj, apo ja? Po, është nëse normalit, sepse kje të rëgon një kulturë. Qytetari të rëgon. Ose kulturë qytetare, po. Faleminderit që ishit në studio, ju urojmë çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër, lusim çdo njërin për jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë, të urdhëroni. Jam për një po. Dëshironi të argumentoni. Përshëndetën që i ka po, përshëndetën që ka bo për ministri, isko i ministri së Shqipëri, këtë të goni që të dari dhe një vanë sëpëri, kërmenisë e aktual për bashkimin e politikë. Për një moment, Sali Berisha mund t'i një pa një shumë kikses, pa logorit, homi e që i ka të homi në hogën e ti politike. Ka qenë pozicion i fiqe, ka qenë kërmenisë në Shqipërisë, prezidentë në Shqipërisë. Ka qenë mija. Pa kanë si, mija s'ka qenë dhe të kështë e mirë do kështë marrë me kohë. Por normalisht, kërëministri aktual të një spes dhe të rrushme për opinionin në mazër të hojë. Që asë politika, së bava e se të liberisa, nuk e më e të marrë pjesë individualisti si kërëministri, si ishë kërëministri. Por fati ti ka që një tilë. Drejt. Ju falenderoj zotëri që ishit në studio, ju urojmë çdo të mirë, ne vazhdojmë transmetimin me opinionin tjetër. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhëroni. Artur nga Greqia flas. Ju kam thënë, ju kam marrë disa herë telefon, 100 herë telefon. Po, urdhëroni. Me këto sondazhe që bëni juve, ti konkretisht, vetëm për çan popin asgjë tjetër zgjon. Vetëm për çan popin asgjë tjetër nuk bën. Masjeron, se ndoshta jam mos njohës i gjërave. Masjeroni ju, ku është pjesa e përçarjes? Ju që jeni më i ditur se unë. A duhet të bashkohet ty me atë, po detyrimisht, në një trapez, gjërat zbuten vetëm në bisedat, zbuten vetëm në trapez, është fjalë popullore kjo. Në trapez i thoni ju në Greqi, ne i themi tavolin, ose tovolin. Mirë është të bashkohen, por ti me këtë gjë,
e dëgjon gjithë popullit, kryon urrëtie, njëri me tjetrin vetëm urrëtie. Do të thotë gjitha sondazhet që bën vetëm urrëtie kryen. Unë po them, a duhet bashkohen në një event? Po nuk të kap ato. Ti thua, po, ti thua që po duhet bashkohen se është gjë e mirë. Ku është pjesa për çarjes këtu? Ku është për çarje? Po thonë, ju do rrini ta gjykoni media. Jo media, populli gjykon. Populli është i pagabushëm. Populli gjykon me mendim në çdo shoqëri demokratike, me mendim edhe me votë. Ne japim vetëm mundësi t'ja u bëjmë dije, t'ja u publikojmë. Merë ti, ishë nga përpësirë, jo të marrë një juve. No, të marrë unë, t'ju marrë unë juve, atëre nuk është përçarje. Nuk është përçarje. Drejt, të falenderoj që erdhe nga Greqia për t'na bërë me dije mos përçarjen dhe jo përçarjen. Në mënyrë live, pa filtra. Kalojmë në opinionin tjetër. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Urdhëron. Kjo e për emisionin. Faleminderit, urdhëroni. Për sa i përket pyetjes tuaj, do të thoja. Me gjitha të sandarë që bënë parlament në përjashtimin e Berishës, nuk mendoj se është një shtetës me sistemin e shqiptarët me shpirt. është për të largojën. Me gjitha të dëshira e popullit shqiptar, ka qenë dhe është që politikanët të jenë të mirë kuptuar, të them me një fjalë. Jo të grinin, si themi, maqja me miun. Ne po shikojmë një parlament shumë, shumë të grindur. Grindavec është preja më, po, më e thakë. Po. Duke u sharë në mënyrën më të keqe, do pra, nuk duhet të ndodhë kjo gjë, thonjë. Nuk mendoj se Berisha shkon, se është malok, në thonjë za. Jo, është malësor, jo malok, se malok ju e dini, po të shikoni fjalorin, është njëri i pak dhëndur. Malësor është një element shumë i zhvillimi qytetar të një shoqërie. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje të me. Mirë se erdhët. Po Berisha Danil ka fazma, ju personalisht e mbështetni këtë zhvillim, apo jo? Këtë zhvillim, që e zhvillim e në zhvillim e ka shumë probleme. Një doli në ditën e festës të gjithë shqiptarve, bile dhe shqiptarve të Kosovë dhe shqiptarve Macedonisë, edhe ato po e festojnë këtë gjë. Kusht të le pasaj, për s'ke Berisha, më në le deri tani. Pra ju nuk e mbështetni? Asë të tishtë, nuk mbështetni, Berisha dhe mbilë ka fa, zozo tri. Ok, ky është mendimi juaj, unë ju falenderoj që e sollët në studio, ju uroj gjithë të mirë, ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, urdhëroni. Mendimi... Po, jeni në transmitim direkt, pa filtra. Përshëndetje në Vlora. Po, mirë se erdhët, mendimi juaj. Përshëndetje, mendimi juaj, jo e lagu, jo se lagu, jo a jo, po kjo, e disë ishë problemi. Ne jemi popull. Si politika duhet të ullu dhe të setoj në tavolin. Ndrejt. Si, këj popull ka shumë halve. Në gjënë. Po, të digjoj unë dhe publiku, urdhëra. Ka shumë halve. E mira, dhe njëre të përshëndetim, dhe gjithmonë, në diskotërë të përshëndetim, dhe përshëndetim. Tani, politika të ullet, edhe të bizetoj me njëri tjetin të lakosim se që edhe ne nuk e një këmi. Tani jo e për Zotin Berisha, jo Malcor, jo ajo, po kjo. Ta që ka edhe Zotin Berisha ka merita. Pa tjetër që ka merita, është pjesë historis. Ka merita. Po ta që jo të nëngrien ca në televizionet të kasin, jo ajo, po kjo, jo. Mendimi është i lirë, si që mendojnë të tjerët në këte emision, ka vetëm një kufizim që është kriteri i qytetarisë. Pa fyër, aska. Ne jemi popull dhe nuk duhet të mendojmë ashtu. Pa vështi se politikanët edhe gabojnë. Po sigurisht, historia do t'ja vërtetoj gabimet edhe arritjet. Volta ja vërteton gabimet dhe arritjet. Prandaj Zoti Berisha është në pozitë, sepse nuk i ka bërë gjitha gjërat mirë. Tashi edhe për... Po, edhe për Zoti Unama, tani... Ka merita edhe Zoti Rama. Pa dyshim. Pa dyshim. Tani, të ecin në rrugën e drejt, edhe neve të ty palët në t'i përshëndesin. Jo me ofelda, ne. Drejt. Ju falenderoj Vlora që ishit në studio dhe solët mendimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë.
Ne vazhdojmë transmetimin të hapur ndaj çdo qyteti dhe pse jo ndaj Evropës, shqiptarët janë kudo. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, zonjë, urdhëroni. Në qoftë se duan që ky vend të bashkohet me vendet e tjera europiane, absolutisht duhet që të festojnë së bashku për këtë vend kaq të mrekullueshëm dhe për këtë popull kaq të vuajtur, që kanë dhënë kaq e kaq vite votën e tyre, si asaj qeverie që shkoi, që nuk bëri absolutisht asnjë gjë, por edhe kësaj qeverie që po punon me një përkushtim të madh, Faleminderit shumë. Faleminderit juve, zonjë, sol mendimin e lirë. Ju uroj çdo të mirë. Ne presim mendimin e çdo njërit prej jush, demokrat, socialist, minoritar, çam, legalist, republikan. Përshëndetje. Po, përshëndetje, jam një raport. Po, urdhëroni. Po, më lër hapur bisedën me pas me gazetarin. Po, je duke folur me gazetarin dhe me publikun, është emision pa filtra. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhëroni. Përshëndetje, mirëmëngjes. Unë lidhje me fytyrën tuaj derisa ju sugjeroj diçka. Po, urdhëro. Unë jam dakord se do të ishte festuar bashkë, por me një kusht. E Tiranë lidhje me Saliberisën. Po. Kushti që menoj unë është që t'i kërkoj falje gjithë popullit, kur nuk miratoj të religjit për të futur në Europë, pasaj të bashkohet me Saliberisën. Pra ju personalisht nuk e mbështet një gjithë tjilë. Se të vësh kushte për të ngritur, jo, edhe njerë, të vësh kushte për të ngritur një dolli që është në të mirë të çdo njërit, pra ju e dini që statusin e kërkon si PD-ja, ashtu dhe PS-ja. Çdo qytetar mbështetet si PS-s dhe i PD-s. Po. Ju e dini shumë mirë si që dini edhe ne. Ato bëjnë qirë sepse kanë kushte, ne populli po ngrihemi më shumë se ato. Prandaj lidhje për sa i përket manifestimit, unë e përshëndes që u pranoj në Europë kandidat. Po. Po kandidat, por ama që të bëjnë si puna dikur ishtë një fjallë e vjetër që të dhe prishti që bëjnë që për mund më zbëjnë si bëjnë. Edirama sot me Saliberishën duhet të takohet dhe të aftojnë të avolizë, Saliberishën ka dhe 2 vjetë që ka kërku më u futë në Europë. Por... Lutem flisni, mos e argjoni kohën kohë. Po. Ti kërkoj falje partijës demokratike, ti kërkoj falje popullit, dhe sot bashkojmë me popullin. Ok. Ju falenderoj që sollët mendimin tuaj në studio, pra që nuk ishi dakord një gjithë tilë, pa një kush, pa kërkesën e ndjesët në raport me tre ligjet. Kalojmë në opinionin tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhëroni. Nga Shtetet e Bashkuara të Bashkisë që ju telefonon. Mirë se vjen Bashkia, urdhëroni. Unë jam për po. Dëshironi të argumentoni? Po. Po, si do kishte që mos takohen, sepse po takohen dhe bëjnë pasi ato, ka parlamenti do një gjenë në qagalatë dhe shikon televizor pasaj. Po, si shaqe tjera, vla, pse duhet shovësh e stratë në parlament, për shumë. E stratë është koshie ke e stratë. Teatri, drama, shkoshie ke teatri, ke disa alternativa. Jo, më e mirë, kjo është strada më e mirë, sepse ja kanë kalu dhe Skënder Sallaku ndjes pastar, Ben Shaka se humoristë të vjetër, le të thosni se po, po. Po nuk jam për po, po si do kisha për jo sepse edhe fëmijët pastaj nuk do shohin më televizor, sepse mësuar erdhi Xhaxhi Saliu, thonë erdhi Xhaxhi Erdi ai gjati. Edhe unë para televizorit dhe nuk dalin me bonë praplik në shtëpi. Okej, okay, e përshëndes sarkazmën e ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Bashkisë, ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë emisionin ton me pritje të opinionit tjetër. Përshëndetje. Jo. Urdhëroni. Logjika është e pastë, zotri. Në 97 si prisi u flaka. U morë më shteti dhe u bë shtetë të e. Për sëri prapë 2013 i u flaka Shqipërisë. Vajtën e zero u morë më shteti dhe po përkot bë shtetë. Një gjështë reale, që në 97-ën, Sali Berisha nuk duhet të ishe më në politikë. Dhe e dyta, populli votoi në 1 milion vota dhe ja dha Parti Socialiste për të qeverisur koalicion.
Dhe vërtet ajo është tani prekuroria, gjithkata, që janë të tëra, janë në pavarësi si që se vërteta, po përgjësia për tërave tribe dhe tyre i mbaj qeveria. Po pytja nuk është për këtë, pytja është të festohet statusi së bashku apo jo. Kjo është pytja. Po, një shumë në regullë, e vërteta është që duhet që të bashkë punojt. Po me një njëri që në festatën, është e vërtet që duhet të duke nga skena politike. Okej, okay, kjo është mendimi juaj, unë ju falenderoj. Sot pytja është nëse duhet ngretur një dollim i diskundështarës politikës e jo. Emrat janë Berisha, Rama, Meta, Basha e të tjerë. Përshëndetje. Dhe zoti Artur. Urdhëroni. Unë them shumë mirë, jam për po. Po. Duhet festojnë të dy palet, se të dy kanë merit, po dhe duhet punojnë të dy. Drejt. Dhe duhet festojnë dhe duhet punojnë në të armën. Mos ta trajtojnë njëri tjetrin si armiq, thoni ju. Po, ashtu është që te civilin, se po... Drejt. Po trajtojnë si armiq është shekot nëse. Jo, janë rezikshme rritje në 97-ve e 21-arve. Po, përsëritë në ato të kalume që duhet po. Përsëritë në. Okej, okay, faleminderit që ishit në studio. Bashkohemi me apelin tuaj qytetar, ju urojë çdo të mirë, presim opinionin tjetër. Përshëndetje. Gjestoni. Urdhëroni. Kjo fest duhet festuar së bashku, se gjitha partit kanë kontribuar për marrin e këtë statusi. Drejt. Dhe që të gjithë duhet të jenë dakord që të marrin pjesë atje në këtë dasëm. Kështu që gëzimi i beti për bashkët, nuk ka këtu kush e beri, kush nuk e beri. Dhe gjithë të kashë me kuptim plot, me ndërgjegje më të lartë më tëre, jo të kalojnë një, ku qofë, ishe qofë, ishe ajo. Këtu betë fjalla dhe pyetja është nga televizioni juaj që a duhet marrin pjesë, a duhet marrin pjesë. Pa pa tjetër duhet marrin pjesë në këtë dasëm e marrë të popullit shqiptar. Drejt. Bashkohem me mendimin tuaj. Ju uroj çdo të mirë, zotëri. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritjet e opinionit tjetër qytetar. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhën, zotëri. Urdhëroni. Mirë se u gjetëm. Dua që të flas me zotrin që është në televizor. Po, je duke folur me publikun edhe me zotrin. Ja një minutë që po flet me atë zotrin. Jo, jo, jemi së bashku, zotëri. Nuk ka filtra, nuk ka sekretari. Vini direkt në transmetim. Përshëndetje zotri, përshëndetje. Përshëndetje, mendimi juaj zonj. Po. Unë dua të përshëndes në radhë në pas. Po, unë dua të përshëndes në radhë parë qeverin. Po. Edi Ramën. Bravo dhe halal i qoftë ajo mund që i ka dhenë ati në fëmije ati qumës që po e rritë. Ne të mbështesim një gjithë shpirt me gjithë mundin dhe fërtin tonë. Unë përshali do ishëm dua që anë njëri të varet. Të varet militar për të gjitha ato që i ka bërë popullit. Zonjë, ka ikur njëherë për gjithmonë koha kur vare i personi me vullnet nga poshtë. Ka institucione, të gjitha janë... Pytja sot, zonjë, është a e mbështet një ju që të festojë së bashku statusi? Unë mbështet atë, e mbështet e Diramën për edukatën që ka, për... Po, nuk e mbështet që ka ftuar zotin Berisha të ngrejt do lipra. Në për të gjitha gjërat, ajo është njëri shqyqyr që e mërë ajo shtetin tonë, që ne do bëhemi njërës. Ne do kemi kulturë... E, po, të bëhesh njërës nuk do të thot që të vinë vullnetet për varje nga poshtë. Faleminderit, zonjë që ishit në studio, ju urojë çdo të mirë, sigurisht nuk bashkohem me vullnete të kaluara një herë për gjithmonë. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, jeni në studio, ju lutem flisni. Po. Përshëndetje. Përshëndetje, zoj, mendimi juaj. Mendimi im, më thonë, po ti e të burë, nuk du të takohën. Pse? Po, më gjitha fjallot që kanë thërë në atë në kuvend, ato që mund të takohën bësh. Po ti e të burë, e dini që kombet e Europës kanë bërë luftra, sot bashkjetojnë, apo jo? Kanë bërë luftra, jo kanë qenë kundërshtarë politikë. Pra fjallurin shumë të pa pas për aji. Oh. Aji du të duket nga parlamentin fare. Oke, okay, ju nuk e mbështet një këtë gjohë, në registrova, ju falenderoj që i telefonuat, ju uroj gjithdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër, lusim gjithdo njërin. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, mendimi ju e zëtri. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mendimi me më shtë atëstojnë. Dhe është drejtët
të dy palve, edhe Sali Berishës, Edi Rama që po punon në mënyrë palodhur, dhe përshëndes dhe i qeveri me ministrin Sajmir Tahiri që bëri një pun të papar në një kore kort, dhe mos të arrojnë u lire netën se rajt ka punuar për... Pra pyetja është, a ta ngrenë doli për statusin apo jo? Kjo është pyetja. Ta ngrenë doli dhe mos të arrojnë se e mira dhe keqja... Ndahen për të gjithë. Po, faleminderit zotë Rigjishit në studio, ju urojë çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritjet opinionit tjetër, lusim çdo njërin për jush, pa dallim, feje, krainë, ideja, po partije politike. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, jeni në transmetim, urdhëroni. Ju lutem, flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëse erdhët mendimi juaj. Unë jam për një jo. Dëshironi të argumentoni shkurt, se s'kemi ko? Dëshironi që Sali Berishën me muhabetet që banë, me fyret që banë publikisht, ashtë tërp me të fa kush për kraveti. Po, pra ju nuk e mbështetni Zotin Rama në këtë ftesë që i ka bërë Zotit Berisha, Zotit Basha dhe të tjerve për të ngritur një dollisë së bashko. Unë jam për një jo, thash që Sali Berisha në tërp me të fa kush për kraveti për fyrmjes që banë publikisht. Okej, okay, tëftoj të mirë kuptosh, gjdo të mirë, ne vazhdojmë transmitimin dhe me një telefonat fundit, dhe sigurisht për të bërë bilancin. Sondazhi vazhdo në shqiptarja.com. Përshëndetje. Po. Urdhëroni. Mëngjesit. Mëngjes, mendimi juaj. Mendimi im është ftesa e Zotit Rama, në duket pak hipokrite. Pse? A, pse? Se pse? Vetëm shpesë e përmbaron koha. Kam dakord, mos e mund, sa për i Durrësi jemi të dy. Jo, unë nuk jam për i Durrësi, po s'ka rëndësi, po mbaron koha dhe më duhet ta mbyll. Mjaft. Hipokrizia që ndron këtu sepse shoku Rama e bën këtë ftesë në mënyrë që të tregoj se ja unë jam më tolerant se sa krahu tjetër. Po. Dhe ti nuk e mbështet se nuk ka mundësi, nuk e mbështet të gjithë se nuk është e sinqertë thonë. Apo jo? Nuk është sinqer, sepse e deklaroj vetë. Okej, okay, të falenderoj, më mbaroj koha, të falenderoj, të urojë çdo të mirë, e regjistrova për jo, se nuk është sinqer ftesa e Ramës i pasjush. Të nderuar teleshikues, duke e referuar një elementi civil europian dhe ftesave zyrtare që ka bërë kryeministri aktual për kundërshtarët politik që në festa të jemi së bashku dhe të ngrejmë dolli, ju pyetëm, ju personalisha e mbështetni që të festojë të bashkuar për statusin. 67% e mbështetnin, 27% nuk e mbështetnin, si që zotëria në fund se ftesa është e pasinqert, ndërkohë të tjerët se Zoti Berisha nuk duhet të jetë, nuk duhet konsideruar, çdo njeri ka mendimin e tij, edhe këtë mund ta konvertoj në vot, dhe 5% nuk e di. Ju mund të votoni për të ndjerë një perceptim më të qartë të tendencës së mendimeve tuaja në shqiptarja.com në rubrikën sondazh, ku edhe mund të sugjeroni tema të caktuara. Këtë mund ta bëni nëpërmjet telefonave smart apo një aksesi në kompjuter. Ne do të vazhdojmë temën edhe me rubrikën Report Vox Report, ku me gazetarin për kasën qendrë qytetit, qytetarët flasin me zë figurë. Së bashku, shifemi në orën 18:30 në emisionin 8-8, po në këtë ekran, vetëm në një report. Nga unë Artur.